kjo protestë është shumë e vonuar. Mbase kanë pritur, domethënë ka një nonsens shumë të madh dhe këtu vetëm na shoqëron nonsense, domethënë në qershor u kërkua me ngulm protesta sepse Berisha e mori partinë dhe njerëzit thonin tani kur do fillojë revolucioni, sepse ti e morë dhe bën shtat korrik një protestë. Dhe u vonua, vonua të bën, e bën korrik në momentin më të papërshtatshëm kur nuk pritet dhe bën korrik për të theguar që ne nuk kemi lënë këtë punë, sinjalet po japin, nuk po presim dot shtatorin, po e fillojmë që në ver. Një shenjë për të treguar shtatorin. Tani hyrë shtatori, hyrë shtatori, hyrë tetori, po i vjen tetori. Para përgjegjësisë që pse po vonojnë protestat e tjerë. Tani në momentin kur se presin ka thënë do bëjmë protestë. Domethënë këta, domethënë duket sikur protesta i bën gjithmonë momentet e papërshtatshme. Presim ta bëjnë në pranverë, bëjnë në ver, presim ta bëjnë në vjeshtë dhe nisin dimër, domethënë nisin fund të vjeshtës. Po sepse domethënë në momentin që ti, pra ti ke gjithë shtatorin dhe ke një stin përpara në cilën ti mund të tregosh që ne po e nxisim, po shpërthejmë revolucionin, po nxisim pikën e vlimit me qëllim që ti të arrëzosh Ramën. Këta e nisin tani kur fillojnë të diskutojnë për primarë, kur fillojnë të diskutojnë për zgjedhjet, tani o do mendosh për zgjedhje, o do mendosh për protesta. Unë nuk e kam pyetur gjithmonë, nuk e kuptoj këtë shkartisjen e politikës pra zgjedhje me revolucion brenda. Do të thonë, revolucioni për natyrë, për definicion, për logjikë është e kundërta e politikës së institucioneve, pra politikës institucionale që përfaqësohet nga zgjedhjet. Pra ti o bën revolucion o bën zgjedhje. Ti bësh të dyja në të njëjtën kohë, mund të ketë kuptim që ti bën revolucion para zgjedhjeve me qëllim që të krijosh një klimë pakënaqësie të thelluar dhe të mendosh që kjo do të pavarësisht se prapas kjo nuk është e këshillueshme, domethënë duhet të ketë kohë reflektimi para zgjedhjeve. Zgjedhja janë moment reflektimi përgjithsisht. Pavarësisht se këtu nuk reflektohet, duhet propagandë, po gjithsesi propaganda është në funksion të nxitjes, shtytjes së publikut të mendojë në favor të një force apo një force tjetër.